Prefekti i qarkut Shkoder Qesk Milja ka monitoruar situatën e përmbytjeve këtë të premte në njësine administrative dajqë. Si pas ti, situata është mjaftë vështirë dhe problematike për banorët dhe banesat e rezikuar nga përmbytjet, po bëhen të gjitha përpjeket ligjore dhe në bështetëse, ndërsa jemi akome në fazën e monitorimit të situatës. Ndihem jo mirë në këtë situatë dhe e vlerësoj si situatë me qalë shumë problematike për momentin për këto familje që janë të mamë, me këtë që uju ka artë të këdera shpis, e shof dhe vetë situatën që kanë nevoj për mbështetje dhe për ndim, dhe ne do bëjmë të gjitha për pjekjet ligjore dhe mbështetë të drejt për drejt për të kaluar këtë proces se jemi në fazen e monitorimit situatës. Gjdo gjokë ka kohën dhe mënyrën dhe procedurën e zgjidhjes të gjitha problemeve. Jam dhe solidarizohem komplet edhe me idenë dhe kërkesat me fjalë që njësia administrative këtu dhe bashkia me fjalë kërkojnë mështetjen dhe kërkojnë zgjidhjen e problemeve sa më shpejt jetë e mundur. Si pas prefektit Milja, në total janë të përmbytura 2.225 hektar tokë, ndërsa hidrocentrali vaut të dejes, ka ullur shkarkimet në 600 m3 për sekund. Në total janë 2.225 hektar në total në gjithë zonën të dy njësit me gjelë administrative, rrëth kashpë, por ata si pas me gjelë. Kam një lajmë për mje që të këtë moment, Mikjal, shkarkimit janë në ullje dhe kanë filluar të zbresin dhe për momentin jemi në bazenin ose si tush në lumin drin që shkarkohet në Vaudes, është janë shkarkime 600 m3 për sekund shkarkime. Në vazhdim, britet që nëndim të banoreve të përmbytur të vinë 14.5 ton koncentrat dhe 10 ton barithat për bagëtit aja që kërkohet më rëndësishme janë ndihmat për gjën e gjallë. Në këto momente du, është dhe po punohet dhe do të vinë rreth 14.5 ton njësi e, koncentrat dhe 10 ton sand, të cilat po procedohen dhe ata mund të jenë ditën e nesme në zonë Në fshatat e njësisë administrative Dajq u i të përmbyt disa banesa, më konkretisht në lagjin zadrim të fshatit Shirq, të cilet janë të nga nga anët me ujë.